shenjtori i ditës. Më 14 të këtij muaji festojmë kujtimin e profetit Eliseu, nxënës i profetit Ilia në shekullin e 9 para Krishtit nga qyteti Sevastopoli i Samarisë. Kujtimin e dëshmuar Qirili, peshkop në Gortini të Kretës ndërmjet viteve 284-305, kujtimin atit ton Metodi i parë, Patrik i Konstantinopolis në vitet 822-846, i cili ishte dhe kryetar në sinodin e 7 ekumenik dhe vdiq në vitin 826. Kujtimin e oshënares Julita, kujtimin e shën Gjergjit, princi Novgorodit Rusis, i cili para pakëzimi quhej Mocislav. Kujtimin e oshënarit Nifonit nga Lukova e Shqipërisë. Kujtimin e oshënarit Eliseu nga Solovski Rusis në shekullin e 15. Me ndërmjetimet e shenjtorëve të tu, o Krisht Perëndi, mëshirona dhe shpëtona. Amin. Nifoni në Atho. Nifoni ishte biri një prifti shprestar dhe lindi në vitin 1315 në fshatin Lukov të Sarandës. Në moshën 10 vjeçare, ja beson një xhaxhaj të tij vëllai manastir të afër të Mesopotamit, një manastir bizantin perandorak me interes arkitektonik. Atje mësoi shkrimet e shenjta dhe u bë murg dhe gjithashtu rreth vitit 1335 prift. Inteligjent i kujdesshëm, pra dhe shumë i ditur, aspiroi jetën eremite. A i ikun nga manastiri dhe mësoi në mënyrë të frytshme tek një eron sinait i cili kishte ardhur në malin Giromero të Epirit. Shpejt arriti të recitonte të gjithë psaltirin drejt me një këmbë. Për hir të qetësisë së skajshme shkoi në mal të shenjtë në kathismën e Shën Petro Athonitit në zonën e Lavrës në ndrejtimin e asketit Theognost. Mbas 3 vitesh ai zbuloi se Nifoni ishte presbiter. Kështu që oshënari iku, pasi ava i tij i sillej tashmë si vëlla. Në vazhdim u ushtrua në vende të ndryshme të malit të shenjtë, si në skitin e tanishëm të Shënanës, më pas afër mikut të tij të ngushtë Shën Maksim Kapsokalivit, biografi i parë i të cilit është Nifoni, më pas në shpellën në breg të detit para Kapsokalivëve të sotëm. Për vite të tëra jetonte me bukë thatë që hante një herë në javë, ndërsa për një farë kohë kishte për dietë të vetme lakrat dhe jetonte në qiell të hapur pa banesë dhe pastre. U akuzua pran nga ziliqarë si mashtrues dhe u thirr për të ndërruar mënyrë jetese, kështu që u bind për ulësisht. Referohen te shikime ngjarjesh të largta, parashikime, shërime trupore dhe shpirtërore dhe mirëbërje të tjera. Afërti ishin të requr dikur shumë veta, por i la dhe iku për të mos e shpërndar vëmendjen. Vetëm dy murq murgëruan bashkë me të, patriotët e tij Marko dhe Gavril. E paranjohu fjetin e tij, gjatë së cilës fytyra e tij shekullore pra shkëlqeu si diell. Për sa i përket emrit Nifon, do të thot i gatshëm, i kthjellët. Dëgjuat shenjtori i ditës.